Mirëdita mitë e mitë YouTube-it. Sot për prezentoj një model shumë të bukur, shumë fantastik, klasik, shumë i bukur. Edhe këta e ka punuar kjo shokja ime Dia. Punon shumë, i ka duar plori. Ja, për tavolin mesi. Kjo ka bërë nga kjo modeli. Kompletin e ka bërë me 5 copë. Ka bërë 2 të mdhaja. Ka bërë dhe këto të voglat për komedinat. Edhe kjo për tavolin mesi prapë është e madhe, po ka të njëjtin model. Ja dhe këto. Tavla dohani këtu i ke prapë. Ja dhe këto. I kanë vogla. Po, po. Po di. Çun buka e ke bërë shumë që nduar, ta? Ja, i kanë bërë ne. Edhe ky modeli është i kukushtueshëm. Kush është i interesuar, mund të më lër koment tek kanali i YouTube-it ose te faqja Era Luiza. Është shumë i bukur. Si çfarë figurë që bën. Si. Është shumë interesante, është këtaj bukur. Unë i falenderoj shumë që ndihni kanalin tim të YouTube-it. Mirë dëgjofshim në videot të tjera.